Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njofton se është përmbyllur afati për aplikim për certifikim të subjekteve politike që duan të marrin pjesë në zgjedhjet lokale për kryetar të komunave dhe për kuvende komunale që do të mbahen me 22 tetor 2017. Gjatë kësaj periudhe 2 mujore, 22 qershor, 22 gusht kanë aplikuar gjithsej 91 subjekte politike, prej tyre 35 parti politike, një koalicion, 30 nisma qytetare dhe 25 kandidat pavarur, pra kandidat për kryetar komune apo për kuvende komunale në komunat të ndryshme. Lista e subjekteve politike që kanë aplikuar gjatë kësaj periudhe është si në vijem. Nga koalicionet politike, kemi një koalicion pra, është koalicia Vakat. Ndërkash nga partit politike të cilat kanë aplikuar për certifikim, lista është si në vijem. Partia Kosovski Sërba, Levizia Qytetare Vatra, Gragjanska Iniciativa Gore, Partia Jashkan Linjve për Integrim, Iniciativa e Re Demokratike e Kosovës, Kosova Turk Adalet Partisi, Jedinstve në Goranska Partia, Partia Demokratike e Jashkan Linjve të Kosovës, Partia Drejtësis, Partia Ura, Progresiv në Demokratska Stranka, Aktiv në Gragjanska Iniciativa, Organizata e Ballit Kombëtar Demokrat, Balli Kombëtar i Kosovës, Stranka Demokratske Akcije, Pokret Zagora, Napredna Snaga Kosova, Kosovaki Nevi Romani Partia, Partia Ekologjike e Kosovës, Partia Liberale Egjiptiane, Kosova Demokratik Turk Partisi, Nisma për Kosovën, Samostalna Liberalna Stranka, Nova Demokratska Stranka, Levizja për Bashkim, Fjala, Srpska Lista, Lidhja Demokratike e Kosovës, Partia Socialdemokrate, Partia Shqiptare Demokristiane e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Levizja Vetëvendosje, Alianca Kosova e Re, Partia Demokratike e Kosovës dhe Alternativa. Pra kjo ishte lista sa i përket koalicioneve dhe partive politike, ndërkësh në vazhdim, lista e iniciativave qytetare të cilat kanë aplikuar për certifikim për pjesëmarrje në këto zgjedhje është si në vijim. Iniciativa Shqiptare për Syrinik, Iniciativa e Therandës, Lista për Kaçanikun, Gragjanska Iniciativa Mbladi, Iniciativa Shtetare për Novë Bërden, Jednako Zasfe, Gëj Demokratska Iniciativa, Narodna Pravda, Iniciativa Shtetare për Drejtësi dhe Unitet, Gëj Zanash Zveçan, Narodna Jedinstvo, Iniciativa Shqiptare për Klokot, Gëj Klokot Vërbovac, Iniciativa Shtetare Klokot Mogil, Iniciativa Shtetare Levizja për Drejtësi, Iniciativa të Pavarurit e Istogut, Iniciativa Shtetare Shqiptare, Centra në Kosovo, GI za Evropske Pomoravlje, Iniciativa për Progresin e Klinës, Iniciativa Shtetare 21.000, Iniciativa Shtetare për Drenasin, Iniciativa Shtetare, Narodna Sloga, pastaj GI Lipjan Nasha Kuqa, Nisma qytetare për Ferizaj, GI SDP Oliver Ivanović, Gragjanska Iniciativa za Zubin Potok, Gragjanska Iniciativa za Jedno, Vizioni për Drenas dhe GI Novi Početak. Pra këto janë edhe nisma qytetare të cilat kanë aplikuar për certifikim për pjesëmarrje dhe si që thashë dhe me heret janë 25 kandidatë pavarur të cilat kanë aplikuar për certifikim për kryetar komune apo për kuvende komunale në ndonjë komun të caktuar. 25? Po, janë 25 kandidat pavarur. Numri përgjithshëm i subjekteve që kanë aplikuar për certifikim është 91. Prej tyre, 35 janë parti politike, një koalicion, 30 iniciativa qytetare dhe 25 kandidat pavarur, qoftë për kryetar komune apo për asamble komunale. Nëse mund me lejo të bëj një sqarim, këto janë zgjedhje lokale, pra kemi 38 zona zgjedhore dhe jo të gjitha subjektet politike garojnë në çdo komunë, prandaj së shpejti do të saksohen subjektet politike garuese për çdo komunë.